Yeah, what's up? Hadi bakalım. Aan de molen. Maar goed, ja, hoor. Ja, wow.
Unë jam këtu. Unë jam këtu o njerëz. Këtu jam mes jush. Këtu jam mes jush. Si sheku që nxjerr bulsat e pipat e parë. Më kërkoni mes gjethëve të njoma. Më kërkoni mes luleve ku bletët thikin nektar. Aty do të më gjeni. Aty do të më gjeni të heshtur si tash, si të vonë. Këtu jam o njerëz, këtu mes jush. Si rik shiu që ushqen bimën e një me tokën e tharë. Mushni, grushtat, me pikla shiu, freskojeni balin. Freskojeni balin, me rinin time e malin djalëshar. Unë jam mali, i jam loti, i jam dhembja e kënaria e nanës ljush. I jam gjaku i kuq që rodhi në premin e saj, në natën e errët sketer të prillit. Jam zemra, e shkrumume për gjithmonë, e sytë e saj plot vaj. Erdha të çmallën me fëmijë, me agun e parë. Unë, ushtari në rrugën e këputën për Krabanic, erdha i qëndisur me gjakun dhe lullet e gjakut tim. Unë, uka, edja për liri. Unë uka, hija e vartë. Ke që s'me dorët për parë, tu shosi brisni, natën të nëzisht, të vërbuar nga smira, për në kafshuat si hjena të eturat për gjak, dhe si hjena të fliqura ju përbiu e rësira. Shikojeni, ushtar Uken, e kapiten Shaqirin, plumbat të tuaj me branë, me gjak e skuqa prillin, numroni, vrimat, ju që vrisni natën prita, ju që urreni ushtarët tuaj e të mëroheni, nga liria, e erë, që e erë do të jetë për ju, nata e dita. Mas të shegu do t'jem unë, ushtar Uka. Uk në dhëmin e ujkut, Uk në sqepin e skripterit, Uk në kallirin e grurit, Uk në valdrini, në papaj e koshare, jam kasniqja e ladroviqve, jam kapiten Shaqiri, me automatik të e kënu kongën e Shaqir Grish. O Shaqir Grish tije, si kur sot, si kur dje, o gjakiter dhunë brapërat dhe. O unë krasniqje e Grishti, në luftun e sot, në luftë ti dje, o gjakiter dhunë në përat dhe. Jam plaga e shërume njerëzniq, e vdekja për armikun gurt kufinit. Jam krahu i agimit, e kanga në telat e Sharkis. Nga dheu dola me shpatën e Qirqelezit, ti vërboj ata që nanë pa djallë. Me gjohun e Jakuferet ka përceva drinin, ladrova me Ardianin, e zëbraza 3 herë pushkën e thirra,
Çfarë race jeni ju që vrisni pas shpinde? Shikojeni ushtar Ukën e kapiten Shaqirin, plumbat tuaj me branë, me gjak e skuq aprilin. Sa herë që të shkrihet të bora, e të gurgullojnë projet, sa herë që të blerojnë rudinat, e të blerojnë qingjat, sa herë që të bulojnë lisat, e të vje prilli, do të vje dhe unë, komandant Uka, unë, kapiten Shaqiri, me automatik të e knu kangën e Shaqir Grish. O Shaqir, o Shaqir Grish tije, si kur sot, o si kur dje, o që ti derdhën o përat dhe, o unë krasniqe dhe Grish jeti, luftun e sot, o luftë ti dje, o që ti derdhën përat dhe, o unë krasniqe dhe Grish jeti, luftun e sot, o luftë ti dje, o që ti derdhën përat dhe. Ishte aktori ynë i mirënjohur Çun Lajçi me monologun e tij kushtuar dëshmorit Shaqir Krasniqi. E nderuara familje e kapiten Shaqir Krasniqit, i nderuari baba i komandantit Muj Krasniqi, zoti Halil Krasniqi, të nderuara të gjitha familje të dëshmorëve të kombit, të nderuar veteran të luftës së ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, i nderuari zoti ministër i mbrojtjes të Republikës së Kosovës Agim Qeku, të nderuar përfaqësues të institucioneve të Kosovës, të nderuar qytetarë të Klinës dhe të gjithë ju të pranishëm. Jemi mbledhur sot këtu për të përkujtuar njërin ndër luftëtarët më të veçantë të lirisë, kapiten Shaqir Krasniqin, respektivisht komandant Ukën, apo edhe Rapinin, i cili u nda nga jeta sot e 10 vjet më parë, nga një vrasje makabre e pasvoluar ende, nga plumbat tinzare të drejtuara kundër ushtrisë së çlirimtare të Kosovës dhe kundër lirisë së Kosovës. 10 vjet dhembje, mall e ankth për komandant Ukën, njeriun që e deshi atë shumë atë dheun, për të cilin dha gjithçka pati nga vetja. 10 vjet, pyetje, dilema që presin ende përgjigje. Ai që ngret dorë mbi luftëtarët e lirisë, nuk ka vend as në tokë, as në qiell. Drejtësia e bën të plot lirin. Kapiten Shaqir Krasniqi lindi në fshatin Grabanic të Klinës, nga prindërit Jashar e Lusha. Mësimet e para i mori në shkollën fillore të fshatit, kurse edukimit kombëtar në odën e shtëpisë, ku dëgjonte rrëfime e ngjarje të rëndësishme historike, emra e figura të njohur atletarësh e herojsh, si Skënderbeu, Azem e Shotgalica, Bajram Curri e Hasan Prishtina, Shaban Boluzha e shumë të tjerë të cilët zinin për ditën më tepër vend në vetëdijen e Ukës. Duke qenë i brumosur me ndjenja të fuqishme atletare, Shaqiri, Uka apo Rapini do të jetë aktiv si gjimnazist në të gjitha demonstratat për të drejtat kombëtare që organizoheshin viteve 80 e 90 anë mban Kosovës, kurse me fillimin e luftës ai me vendosmëri e pas një dyshim i përgjigjet kushtrimit të komandantit legjendar Adem Jashari. Shaqir Krasniqi herët e kishte kuptuar se me regjimin serb duhet të dialogojmë vetëm përmes Grykollës. Me urdhër të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës, Shaqiri komandohet e pror në Jablanic, një nga bazat më të rëndësishme të zonës operative të Dugagjinit. Ai shquhet për aftësitë e organizimit, përgatitjes dhe stërvitjes së ushtarëve, sidomos të njësisë elite Shqiponia. Shaqiri mori pjesë në shumë betejë, ku kishte treguar një strategji të lartë ushtarake. Në betejën e Baballoqit, Shaqiri dëshmon një luftëtar i vërtet e sypatrembur.
Kështu vazhdon edhe në Carabrek te Gërdaja, ku zhvilluan luftime të ashpra me forcat serbe. Më 25 qershor të 1998-ës, në një përballje me armikun plagose të rëndë. Fati e deshi që me ndihmën e mjekëve, komandant Tuka t'i bëj ballë një operacioni të rëndë dhe të kthehet në jetë. Pas një përmirësimi të gjendjes fizike shëndetësore, me rekomandim të mjekëve, edhe pse me zemër të thyer, Shaqiri detyrohet të largohet nga Kosova, nga fush Veteja, nga shokët, për të vazhduar kurimin në Gjermani, ku e kishte edhe vllajin Feratin. Lufta në Kosovë kishte marrë hold dhe ushtria çlirimtare e Kosovës ishte shtrirë në të gjithë territorin, duke i shtuar radhët me djem e vajza nga gjithë Shqiptaria. Shaqiri, megjithse kishte pasur edhe një operacion në Gjermani dhe duhej kohë që planet të kuroshin plotësisht, ai ende pa e marrë veten mirë, vendosi të rikthehet në mesin e luftëtarëve të lirisë, kësaj here në frontin e Koshares, ku tregoi vlerat e një luftëtari të vendosur, të shkafët, inteligjent e të guximshëm. Edhe pas përfundimit të luftës, komandant Tuka, Rapini, nuk ju nda ushtrisë. Për të, ushtria ishte e shenjtë, po aq sa ishin të shenjta edhe Atë-dheu dhe Liria. Ashtu si gjatë luftës në ushtrim çlirimtare të Kosovës, edhe në trupat mbrojtëse të Kosovës, Shaqiri dallohet me përkushtim ndaj punës, respektimin e hierarkisë ushtarake, zbatimin me përpikri të detyrave, ndihmën shokut, besnikrin ndaj Atë-dheut. Më 26 mars të vitit 2004, Shaqir Krasniqi diplomon në gjeneratën e parë të shkollës oficerëve të trupave mbrojtëse të Kosovës në Akademinë e Mbrojtjes Hamës Jashari. Kapiten Shaqiri betohet se do të respektojë e do të zbatojë të gjitha detyrat e përgjegjësisë, duke qenë përherë në shërbim të Atë-dheut. Pak ditë pas diplomimit, përpara se të rikthehej në mesin e shokëve ushtar, oficerë nën oficerë, me ide të reja e vizion të ri për forcën mbrojtëse të Kosovës, në mbrëmjen e së martës, më 6 prill 2004, nga një prit e zënë nga hienat e natës, te ura e Bistricës në Dollov, zbrazen breshëri plumbash, timzar e qyqar, mbi luftëtarin e lirisë kapiten Shaqirin, i cili voltonte me makinë së bashku me nënën. Kapiten Shaqiri jep shpirt në prehrin e nënës Lush, edhe ajo e plagosur. Ishte një kump i rëndë, i pabesueshëm. Në luftimet ballë për ballë, Shaqiri disa herë kishte mposhtur vdekjen, por plumbave pakashpinës në errësirën e një nate prilli 2004 nuk arriti t'u bënte ballë. Krenaria duhet të jetë më e madhe se lështimi. Komandant Rapini nuk luftoi për grada e poste, nuk luftoi për lardi, por lardia e deshi atë dhe vendosi në altarin e lirisë. Qofti përjetshëm kujtimi për kapiten Shaqir Krasniqin, komandant Tukën apo Rapinin. Të nderuar të pranishëm, kjo akademi përkujtimore për kapiten Shaqir Krasniqin mbahet nën përkujdesjen e kryetarit të komunës së Klinës, zotit Sokol Bashota, i cili për arsye të një vizite ku ndodhet në Itali dhe nuk mundi të jetë të pranishëm në këtë